Ne jemi afër shtatorës dëshmorit Agim Ramadanit e morë një simbolik thyrjes kufive andej dhe këndej drinit. Në fakt është emocion i thellë dhe është përjetim të vërtetë ashtu si çdo shqiptar duhet të ndije pavarësisht çfarë pozicionimi do të kishte në shoqërinë shqiptare njeriu. Sepse Agim Ramadani përket asaj gjenerate dhe atij brezi inteligjent dhe të guximshëm të shqiptarëve që kanë mundur të thyen kufit. Të thyen kufit do të thotë që t'i paraprin asaj luftës në mënyrë më të fuqishme dhe me shumë inteligjencë për ta sjellë në kohën e sotme Kosovën ashtu si është që ne mundemi përmes rrugës së kombit të udhtojmë sot përmes Prishtinës nga Prishtina në Tiranë për shumë shpejt. Dikur ka qenë pothuajse e pa imagjinueshme. Në krahasim me atë që ka ndodhur, dua të them se vetëdia njerëzore, vitaliteti, forcës shpirtërore, mendore të shqiptarit, e përfaqësuar te Agim Ramadani, jo vetëm tek ai, po dhe të gjithat atë tjerë që si ai ka luftuar për këto troje, për këtë vend, ka qenë kaq e thellë sa të jep besimin në vetvete se kërkon forca e ka bërë e inteligjencës dhe shpirtërore dhe moralit të ringrihet si Feniksi prej hirit. Unë për herë të parë pash edhe monumentin ku ka shkruar vargjet e tij dikur mushterëshin syt nëse pushoj, lirin tënde më ndorrue mallku e qoftë gjaku im nëse s'më vrasin pa luftua. Ta thot këtë një njeri në një moshë shumë vitale, 34, 35, 36 vjeç, me një vetëdije kaq të madhe, do thotë që brezat që po vinë duhet kenë një vetëdije më të lartë të përfaqësimit të vetvetes dhe të kombit për te kufive tashmë, sepse koha punon për shqiptarët në Ballkan dhe jemi në procese të tjera të integrimit. Çfarë mund të thotë, cili është roli i penit shqiptar që po bën për të afirmuar letërsia dhe kultura shqiptare? Organizata PEN është organizata botërore e shkrimtarëve, intelektualëve, njerëzve të letrave, mediave, botuesve, historianëve, akademive në botë. Edhe ka status bashkëpunimi me Organizatën e Kombeve të Bashkuara, po ashtu edhe status relatimi në këtë organizatë për çështje drejtave të njeriu dhe të identitetit të kombeve kudo që ato janë, sidomos në periudha të vështira të shteteve. Çfarë bën PEN qendra e Shqipërisë dhe PEN qendra e Kosovës, të cilat janë dy qendra sipas statusit që ka kjo organizatë në OKB. Punon drejt për së drejti për afirmimin e kulturës shqiptare në botë. Dhe kjo kulturë shqiptare nuk lidhet thjesht me letërsinë, pra me librat, me procesin e shkrimtarëve të shkruarit, po edhe me çështjet e arkeologjisë, të enciklopedive, të historisë, të muzikës, pra gjithçka që një kom përfaqësohet përmes identitetit. Ne përpiqemi, pavarësisht se ne jemi shumë të vonuar, shqiptarët ndej drinit, pra edhe PEN qendra në Prishtinë dhe në Tiranë, në kuptimin e kohës se kjo organizatë ka 90 vite që ekziston në botë me njerë midis kohës të dy luftrave botërore, përpiqemi t'i çojmë botës të madhe të letrave dhe të kulturës, jo thjesht identitetin ton kulturor, po edhe t'i imponojmë kësaj bote të madhe dhe për çështjet të drejtave të njeriu të shqiptarëve kudo që ata janë, për mbrojtjen e këtyre, madje bëhen dhe rezoluta. Më kujtohet që presidenti i PEN International, Iri Gruzha, i cili ka qenë çek, nuk është më në këtë botë, ka shkruar një rezolut dhe ka detyruar PEN International që shtetet të firmosë rezolut për njojën e shtetit të Kosovës. Pra dua të them që përveç se çështjeve të kulturës, janë edhe çështjet e të drejtave të kombeve. Dhe me këtë rast është mirë që kjo organizatë funksionon në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri edhe në shtetet e tjera, sepse është fokusin e dy qendrave tona, të Tiranës edhe të Prishtinës. Në të menduarin tim do të ishte një PEN nacional, por përderisa ne jemi në dy shtete aktualisht, kemi dy PEN qendra të gjuhës shqipe. Është shumë e rëndësishme që përmes këtij lloji organizimi kultura shqiptare promovohet në botë dhe ne jo ndryshojmë imazhin për vetveten, sepse imazhi jonë është shumë pozitiv dhe bota përmes studiuesve dhe albanologëve na ka njohur shkëlqyer, po përcjellim botës atë çka prej ne shkon si identitet kulturor dhe gjuhësor. A mund thotë, më thënë shkurt, mund thotë se komunikimi brenda kulturor i letërsive dhe kulturëve Kosovë-Shqipëri po bëhet me intensitetin dhe me fuqinë e kërkuar dhe dëshiruar? Jo, është një kohë që përshpejtohet gjithçka dhe ka ritmin e vetes, sepse ne kemi pas probleme të tjera që na kanë penguar të jemi të njëjtë, unifikuar në hapësirat tona për të qenë të integruar. Ndërsa tani në këtë kohë
të pavarësisë Kosovës dhe post lufte dhe ritmi është mirë shpejt i bashkëpunimit në fushën dhe rangun kulturor. Dhe ky është një ritëm kaq i madh dhe kaq i menjëhershëm sa ndihet në të gjithë botën.